Mirë se erdhët në ceremoninë festive të shënimit të 25 vjetorit të themelimit të Policisë së Republikës së Kosovës. Në këtë datë historike të 25 vjetorit të themelimit, Policia e Kosovës tani për herë të parë ka të kompozuar himnin dhe marshin e Policisë së Kosovës, të cilat ekskluzivisht në këtë 25 vjetor do të publikohen dhe njëkohësisht do të interpretohen para jush nga trupa muzikore e cila është organizuar nga Policia e Kosovës. Në tingujt e marshit të Policisë së Kosovës, të cilin e kompozoi zotri Valton Beqiri, pritet të parakaloj garda e Policisë së Kosovës. Andaj, juftoj të ngrihni në këmbë përderisa parakalon garda. Nën dirigjimin e zotrit Edon Ramadani, ftoi gardën e Policisë së Kosovës të filloj parakalimin. Tani kemi arritë një moment historik, e për këtë moment historik, kam derin që të ftoj drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Kosovës, Kolonel Gazmend Hoxhën. Faleminderit Major Baki, të ndëruar të pranishëm, është moment historik për ne sot këtë ditë, shënimi 25 vjetorit të Policisë së Kosovës. Përveç saj, një moment tjetër historik është edhe krijimi dhe intonimi për herë të parë në historinë tonë, sot i dhamë dhuratë të befasishme të këndshme policëve të Kosovës, himnin e Policisë të Kosovës. Dhe më thanë, si që thashë edhe me herët, për këtë 25 vjetorë, himni është kompozu nga autori për tekst Emin Emini, ndërsa kompozitorë, është profesor Drinor Zumberi, ndërsa do të këndohet nga tenori dhe solisti Liridon Sadriu. E ftojmë Liridonin që të na intëmëroj himnin e Policisë së Kosovës dhe po ashtu profesorin Edon Ramadanit që në dirigimin e tij banda frymore do ta përcjellë këtë himn. Ju faleminderit shumë.